Gratë naftotare vijojnë me ditën e 8 të grevës së urisë pavarësisht gjendjes së tyre shëndetësore të rënduar. Ditën e djeshme dy prej tyre janë dërguar drejt spitalit të Ballshit, pasi kanë pasur përkeqësim të shëndetit të tyre, ndërsa grevistët e tjera vazhdojnë të qëndrojnë të vendosura për të vijuar këtë grevë deri në momentin që në llogarinë e tyre bankare të hidhen lekët e prapambetura. Jo më larg se ditën e djeshme ka ardhur një tjetër reagim nga kryeministri, i cili fton ato të ulen për të biseduar, por kjo ftesë është refuzuar nga gratë pasi pagat janë një kusht i panegocueshëm. Një prej grave ka deklaruar se greva e tyre do të vazhdojë deri në momentin që të marrin rrogat të cilat i kanë fituar me gjyqë.